kam kënaqësi të anis, le të themi vitin e ri në një tjetër puntat të programit Lindon me një mike të studiove, qoftë Channel One, qoftë Ora News, po një mike e cila i do gazetarët edhe përgjigjet sa herë që ata kanë dëshirë për të ftuar dhe për të folur diçka. Është Arjeta Dhima, aktore, do të quaj si përmarrëse, regjizore, se për shkak të studios që ke, të quaj edhe të tillë. Arjeta drejton studion AEK, një studio shumë e mirë që ndihmon jo vetëm fëmijët, por edhe të rinjtë edhe persona publik për të folurin në publik. Dhe unë nga kjo dua ta filloj para se shkojt ajo kukulla shumë e famshme që ne, unë kam që sezonin e kaluar të ditër e weekend që e pres kur do dalë në sken kukulla me emrin Cindy, e cila ka një simbioz aq të mirë me Arjetën sa që nuk kuptohet kur flet Cindy dhe buzëqesh Arjeta apo Ana Sjelltas. Mirë e thash. Ta them si ishin në plazh, mirë e thash mama. Shumë mirë e thet ke që mami. Arjeta, si nëse bëjmë një bilanc të 2016-s për në anën profesionale, si ka qenë duke prekur dhe pak situatën e artit në Shqipëri? 2016-a për Arjetën personalisht ka qenë sukses, sepse kam pasur dy angazhime në teatr që ka qenë një regji në një nga teatrot në Metropol që ka qenë një shfaqje për fëmijë dhe isha regjizorja dhe një rol në teatrin eksperimental isha aktore dhe nisi mirë, nisi shumë mirë angazhime dhe kur kemi ato pjesët neve ju gazetarët jeni... Sylem rehat. Jo, nuk kanë një rehat edhe ju ngell qefi kur ne nuk ju përgjigjemi në telefon. Po, amana, bëhet qefi kur vime dhe shojmë shfaqet pastaj, kur shikojmë realizime tuaja. Shtu që nisi mirë pastaj në kuadrët e AEK-t gjërat kanë lëvizur për mbarë, sepse ne gjithmonë jemi në rritje sipër, për të qëndruar pak të public speaking, tani kemi filluar të bëjmë edhe trajnimet në grup përveç se në pjesën individualisht, sepse ka grupe studentësh ose grupe të ndryshëm që janë në të njëjtit problematik dhe në të njëjtin target grup që ju intereson të bëjnë bashkë për çështje kohë apo të ndryshme, kështu që të kjo kemi avancime të public speaking, ose të e folura në publik. Sa e rëndësishme është për një individ të thjesht, jo publik, por që ka një pozicion të mirë në shoqëri, ka një status të mirë në shoqëri, një karierë të rëndësishme në fushën profesionale, si me thonë një inxhinier në ndërtimi, për shumë sa e rëndësishme është e folura në publik, e ndihmon atë në karierën e ti të pak të në prezentimi parë me një person të dyta po të tretë? Pa tjetër. Nuk është vetëm tek personat që kanë direkt marrëdhënie me audiencën, siç për shembull jeni gazetarët apo ne aktorët apo dikush tjetër që ka të bëjë shumë me pjesën e marketingut apo me domethënë që patjetër duhet me publikun, patjetër një publik i gjerë që të quash person publik ose që ta quash të folur në publik. Publik mund të jetë thjesht një individ që ti patjetër duhet të ndikosh tek ai individ për pozitivisht për shkak të një kontratë pune, për shkak të një marrëdhënie që mund të krijohet në kompaninë tënde apo nuk e di se ku, por që nuk do të thot patjetër që publiku duhet të jetë mbi 10 persona që ti ta quash publik apo audiencë. Publiku fillon nga një person që duhet patjetër ti mrosh në veshin e tij që të dëgjoj të paktën, të ketë mirësinë për të dëgjuar dhe pastaj të krijohen bëhen negociatat për punën apo si përmarrjen që do të duhet në vazhdim. Patjetër që është e rëndësishme për çdo lloj profesioni dhe ne kemi dalë edhe me sloganin që nëse doni të arrini suksesin në profesionin tuaj, duhet patjetër që edhe një investim në pjesën e public speaking. Kam parë njerëz goxha të formuar nga pjesa profesionale që kanë qenë përmend këtu edhe doktor, edhe doktor shkencash që janë zotrinj ose zonja dhe djersitet dhe kap sikleti edhe humbin gjithë investimin e tyre të kohës edhe të gjithë informacionit që kanë, që janë, le themi, mund të nxjerrin edhe risi në treg për shkak të profesionit të tyre apo nxjerrin një teori të re apo një temë shumë interesante dhe nuk e mbrojnë dot për shkak të mungesës së përballjes me publikun. E kuptoj. Të ndihmon
të ndjekurit të një kurs për të folurën publike për menaxhimin e emocioneve, se kam përshtypjen këto të parat e rrëzojnë pastaj një person i cili nuk ka rinë të menaxhoj emocionet dhe nuk ka rinë të artikuloj si zhduhet pastaj atë që ka ndërmend të thotë. Pa tjetër që po, gjëja parë që mua më pyetet kur bëhet fjalë për public speaking është çfarë të bëni ju aty, të hiqni emocionet? Me vërtetë si të hiqni emocionet? Gjigja ime është ja u heqi po si. Tani do bëjmë edhe çik fane se po normalisht është mëngjes edhe kanë nevojë. Kemi nevojë pak për ja u heqim emocionet, si nuk ja u heqim emocionet, por kemi vetëm një problem, i them. Ne nuk kemi asnjë lloj kure dhe nuk bëjmë magji. nëse do dilni në vend tjetër dhe do. Po, kështu që nuk e kemi kështu direkt. Hiqu emocionet dhe emocioni hiqet. Ne bëjmë një punë të vazhdueshme për disa seanca me radhë që personat vinë dhe njohin të paktën të kesh mundësinë të dëgjosh zërin tënd. Dhe në qoftë se njihesh mirë me veten tënde, me zërin tënd, me timrin, me rezonimin e gjithë vibrimit që krijon zëri jot, do të thotë që ti ke sapo ke filluar një lloj konfidence që është shumë e brëndshme. Dhe kushdo që të dëgjojë, në qoftë se ti krijon rehatin vetes tënde në këtë pikë, do të thotë që kushdo që do të dëgjojë, do jetë rehat, siç je ti. Kështu që pjesa e emocionit fillon dhe zbehet për shkak të ushtrimeve të vazhdueshme që bëhen dhe për shkak të gjithë pjesës që punohet të artikulimit facial, që në qoftë se ke krijuar konfidencën para vetes tënde, që është shumë kryesore, para mua si pedagoge ose trajnerja e secilit, do të thotë që nuk e problem ta përballosh as 10 personat që unë do të të sjell në studion e punës kur ti të mbrosh në fund gjithë kursin, nuk do kesh problem as kur të nxjerr përpara 200 vetave apo përpara 500 apo nuk e di një audiencë më të gjerë. Kështu që janë ushtrimet ato, është këmbgulja dhe puna që bëhet e vazhdueshme që ti heq emocionet. Sa të nevojshëm e ka një njeri për të ushtruar, për të folur ashtu si duhet në publik? Sa të nevojshme? Sa herë, ndjes, formulova unë gabim pyetjen, sa herë një javë ka të nevojshme, ose sa, për sa kohë një javë duhet punoj që të arri rezultatet mira? Unë vetë personalisht punoj çdo ditë. Pas po flasim për profesionist, për, po flasim për dikë që është në hapat e parë. Jo, beginner. Ato të hapur, ato të hapave të parë, duhet të punojnë dy herë në ditë. E bukur kjo. Sepse në qoftë se unë si profesioniste arri dhe të marr kohën time, ti kushtoj rëndësi zërit, artikulimit, të gjithave me radhë, do të thotë që ai që vjen për herë të parë do të duhet pak më shumë të merret me këtë pjesë. Ka disa personave që unë ja u këshilloj çdo ditë që të vinë dhe të bëjnë të vazhdueshme pjesën e trajnimit, sepse i duhet për shembull imediate për rast se kanë një diplomë për të mbrojtur, kanë një konferencë për të dalë dhe duhet flasin për ndoshta 60 minuta, por është një punë shumë kolosale që duhet bërë me ato persona. Ka raste të prezantueseve që unë i këshilloj madje edhe dy seanca në ditë, sepse duhet kapet ritmi televiziv, duhet kapet ritmi skenik, duhet kapen shumë gjëra bashk dhe nuk ka një limit me personat për shembull që nuk kanë lidhje me televizionin ose me audiencat imediate, është shumë normale të bëhen 2-3 seanca në javë. Janë mjaftushëm. Janë mjaftushëm, sepse duhet edhe koha përgatitore e vet individit para se të vitë e kun. Qofse unë kam dhënë ushtrime herën e kaluar, vjen keq, po duhet të kesh punuar. Duhet të kesh punuar. Nuk mund të ish në studio dhe të thënë, ku e kupton ti që unë nuk i kam punuar? Dhe u them, më fal, jam profesionist. Nëse dikush ka dëshirë ta bëj këtë që ti ofron, mirë po nuk ka mundësi. Besoj se Arita është shumë e mirë për dhënë disa instruksione të vogla nga mund të fillohet. Për shembull, dikur kur ne kishim për të prezantuar diçka, mësuesit tan thonin: "Dil përpara pasqyrës." Në mënyrë që të shikosh si lëviz buzët dhe të jetë një dhomë të paktën kështu i jam instruktuar unë, të jetë një dhomë e vogël ku zëri të përplaset dhe ti të kesh mundësi të dëgjosh zërin tënd. Po, nëse ju do vini në studio tona, unë nuk kam pasqyrë. Po unë kam vendosur disa perde në formë, ato janë të mirë menduara para se të vendoseshin, në mënyrë që akustika të jetë e pranueshme, as mos zëri mos përplaset në mur, por ti të dëgjosh mjaftueshëm zërin tënd ashtu sikurse e dëgjon
në mënyrë të natyrshme, jo me përplasje apo me eko, dhe ne në kur punojmë për rezonancën që punohet me orë të tëra dhe punojmë vazhdimisht që nga ora e parë deri në orën e fundit që ajo preket në çdo orë, gjithmonë unë preferoj përplasjen në ato perdet që unë kam vendosur, ato janë të zeza. Janë të zeza. Dhe shikoni të zeza tani. Por pasqyrën unë nuk e kam shumë të preferuar. Se? Sepse në pasqyrë ka shumë mundësi që ti edhe mund të kompleksohesh. Fillon, se në qofë se je në shtëpi edhe bën ushtrimet ose bën fjalimin që do dalësh, je në pasqyrë edhe mund t'jesh me bizhama në shtëpi, edhe ty nuk të pëlqen vetja ashtu. Po vishu pra, bëu gati. A, do më thonë, do vishesh sa herë të bësh ushtrimet. Për shumë blunë këtu s'kam pasqyrë, si t'ja bëj, o zot. Jo, gjithmonë është të domosdoshme. Ka persona që kanë të si të thuash, të domosdoshme, sepse duhet ta shikojnë veten, duhet ta korrigjojnë. Pasqyra t'jep edhe një lloj kontrolli shumë të fuqishëm, po, që është e vërtetë. Kjo nuk është e mirë. Mos e lëviz të mos e ngri vetullën kështu se e bën pasqyrë sepse duket keq. Dhe kur ti del në audiencë pastaj dhe ke bërë ato korrigjimet e vetes vetulla këtu, buza aty. Po se kjo kur kthehesh kështu nuk më dukej mirë, po kjo tjetra këtu, edhe ti do dalësh me këtë kompleks përpara audiencës. Për shembull, unë tani jam rehat, nuk më intereson fare se më duket kjo pjesa këtej. Pas kam flok këtu, apo kjo pjesa këtej. Kështu që nuk e kam problem, në kuptimin që nuk dua ta kem këtë lloj kompleksi dhe është një nga gjërat që unë mendoj të fundit, se si më duket hunda kur unë dal. E kuptoj. Nga që jam e fokusuar tek pjesa e tani ato që kanë bërë operacione plastike, kush e di çfarë mendojnë për mua, po. kjo është histori më vete, pastaj është pjesë tjetër. Çfarë këshillash mund t'i japësh dikujt? Pra se e nisa dhe e përfundova te pasqyra, pastaj dikujt që nuk ka mundësi të vitë të ndjek aty, por ka shumë dëshirë të mësojë diçka nga aty. Okej, okay, them, ke 5 minuta kohë, ke 5 minuta kohë. Okej, gjëja e parë që do bësh është be free to be yourself. Që do të thotë, i vetvetja. Në qofë se ti je vetvetja, do të thotë që gjithë komplekset që ti ke, fillojnë edhe, të thosh duke. Kjo nuk është ka që thjesht arjeta. Është e vështirë pra të largosh komplekset. Është shumë e vështirë të largosh, por nuk është e pamundur. Do më thënë që në qofë se ti je i përgatitur për të drejtuar një emision sot me arjetën, se duhet a kesh ti kompleksin e kujt dhe për çfarë? Ti thjesht duhet të dish se kush je, çfarë po bën, dhe çfarë kërkon. Dhe çfarë po kërkon të arrish në fund të emisionit, në fund fundit. E kuptoj. Dhe kështu e kanë edhe pjesa më e madhe. Nëse ti do shkosh dhe ke një super mbledhje me 100 persona, sepse do mbrohen 1 2 3 4, sepse ka raste nga më të ndryshme, tani ka raste edhe nga pjesa qeveritarve, mos nuk doja ta përmendja këtë pjesë, por atyre ju vlen shumë pjesa e public speaking. Mendon që ka shumë prej tyre pushtetarë rezultateve të lartë. Ka interes prej tyre? Po. Vin? Po. Vin. Ose vim ose ju shkojmë. Ose edhe mund të shkoni. Sepse edhe koha limitohet për shkak të punëve që ata kanë, por që patjetër që e kemi prekur. Më duket interesante. Është punë vërtet shumë interesante dhe që e shikojmë rezultatin që në intervistën e parë që ata dalin. Që mënyra e artikulimit. Ndërkohë kanë komplekse gazetarët të vinë të mësojnë gazetarët, personat e medias të mësojnë të folurën publike sepse gjithmonë ekziston ajo ideja që dëgjoj, unë mendoj që dita bëj mirë këtë gjë. Mendoj. Në të rësi plas. Kur është hapur AJEKT përpara 3 viteve, të tani po mbushim 3 vite avash, target grupi që unë zgjodha për ta publikuar public speaking ishin pikërisht gazetarët, pjesa e medias, njerëzit që dilnin që ishin më të rrahur në pjesën me audiencën, dhe kisha një refuzim të tmerrshëm, sepse duke qenë se ti ke dalë një herë në audiencë, dy herë ke marrë disa komplimenta nga të afërmit e tu, ti thua që po, unë jam shumë mirë, s'kam asgjë. Po ndërkohë, në syrin e një profesionisti ose në kuadër, ti nuk mund të jesh aty ku duhesh, sepse mund të jesh me zëkoke, mund të jesh me artikulim jo të duhur. Nuk ke bërë ushtrimet e gojës fare se ti është në transmetim. Po vare, do më thënë se çfarë, ke një problem, por nuk ta ka thënë askush. Dhe në momentin që ti e dëgjon për herë të parë, ndërkohë ke një vit që merr komplimenta që
ti je shumë mirë, ti je on the top, ua, po si, sa bukur del, po sa të shkojnë flokët, thuaj, po jam mirë. Jam vërtet. Dhe kur unë për shembull thoja që dëgjoj problemi jot, sepse aty kalojmë në një test para se unë të të marrë në... Sa mirë. Dëgjoj problemi jot është 1, 2, 3, edhe 4. Ua, unë me këto probleme, po i këmi farë, unë kam thonë një shumë mirë, dhe nuk e përbalonin dot këtë pjesën e... Tani janë bërë koshient që suksesi nuk arrihet thjesht duke e qëndruar ke kafja dhe te koltuku i studios, por duhet diçka më shumë që ti të konkurosh me Etelinën apo me Arjetën apo me dikë tjetër, edhe të duhet të investosh pak. Por rriten edhe kërkesat profesionale të edhe vinë, kërkojnë, ka kërkesë sepse tregu tani nuk është i thjeshtë. Jeni bërë shumë televizione. Jeni bërë shumë. Qofshi me shëndet. Faleminderit të juve. Dhe konkurenca rritet pa diskutim, njerëzit kërkojnë më të mirë. Konkurenca rritet edhe brenda për brenda televizionit, është e vërtetë. Jashtë. Kështu që tani kanë filluar dhe e pranojnë. Dhe, ua, ka kusht të tillë, ua, pa tjetër, ua, të lutem, dua ta bëj. Por që jemi në rrugë të mbarë. Më bëhet shefi. Ti nuk do ikësh pa më dhënë mua ato këshillat. Këshillat. Do të thënë jashtë. Jashtë. Jashtë, pa disi... Jo në publik. Pa tjetër, edhe në publik, absolutisht. Absolutisht. Se për publiku në jemi në Gjeni Kolaj, jo? Unë jam Arjeta Dhima dhe i gjendem gjitha ndej në rjetet sociale. Në Ajekt Studio jeni shumë të mirë pritur, kështu që bashkë flasë. Kemi punë, e dieti që është mirë kur e di që sa probleme shkët. Por gjithë si Telina ke një të folur të qartë dhe zërin e ketë mirë, nuk është të nga duhet shumë se mos mendojnë që çfarë problemi ka Etelina tani. Etelina është shumë mirë. Faleminderit shumë. Çfarë thot Cindy, kukulla Cindy, dhe kur të dal tashmë për publikun? Unë kam një vit që e pres, e shikoj pa diskutim në videot që Arjeta publikon në Facebook, apo që edhe kur takohemi ne i shohim bashkë, po dua ta shoh. Oh my god. Të tund Cindy. Tokën. Cindy do të tundi tokën, besoj, se kështu po mendon gjithë stafi tani që po bëhet një do vi një trend i ri edhe besoj se do jetë e duhura edhe për Ajekt, edhe për Arjetën, edhe për gjithë ata që e duan. Jemi bërë publik tani me rastin e festave, kemi bërë një urim nga Ajekt dhe është ka qenë një urim shumë i rastësishëm. Cindy është një kull që fletë për mes meje dhe ne i quajmë ventriloquizm të gjithë pjesën që mbulojmë. Do dali me informacione shumë shpejt, se po ndërtohet faqa e Sindit, po ndërtohen skenaret e Sindit, kemi bërë ato punët e para atë vitit, kështu që ne vazhdojmë punën, nuk është e thjesht punosh. Është shumë e vështirë. Për audiencën, ndoshta është pak e vështirë ta kuptoj tani që unë as nuk e kam kukullën dhe as nuk po e performoj, por unë flasë për mes një kukullë, që kukulla është thjesht ka një hapësirë mbas vetes së saj, mbas kurrizit që unë fus dorën tek ajo dhe kur në momentin që kukulla hap gojën, zëri del nga unë, por unë nuk kuptohem që jam duke folur. Kjo është për shpjegimin e audiencës. Kjo nuk është pra, thjesht. Pra buzët rrin pa lëvizur. Arjeta flet ndërkohë, po ju nuk e kuptoni sepse buzët nuk lëvizin. Kur të kemi konkretisht do jetë më wow. Është një punë shumë e lodhshme. Kemi e lodhshme, tani është bërë punë e bukur dhe domosdoshme për ne. Për ne, unë gjithmonë e quaj ne, dhe kur prezentojmë me njerëzit e parë, më shofin kështu. Kush është ne? Edhe, unë kështu më falin, nuk jam e të shmëndur. Ajo është një rik, në momentin që unë kjo... Si një rimi, është kukull, po... A jap zë dhe jetë unë, bëhet një rimi. Okej, atëherë ullu. Edhe në momentin që fillon flet kukulla, dhe i kukulla të nëzirë të palara, dhe të lina, është e paparë. Gjëra që nuk e thot do të Arjeta. I thot kukulla. Pa tjetër. Shumë mirë, e pas ke gjetur një zhidje... Po që ke bërë si grif shmi, thash, o që s'pime i ditë. Po ti jo ke gjetur mënyrë shumë origjinale për të vërtetën, jo, jo, gjithmonë, ëh. Se po mirë, ne flasim ta, aty ku dihet që pranohet edhe që nuk keq kuptohet. Sepse ajo nuk mund të propozoj ose nuk mund të pranoj propozimet siç mund të pranoj. Është e madhe, është shumë e mirë. Po në teatr kur do të shoh përsëri duke luajtur ndonjë rol? Në fakt me sa di un shpejt, sepse është një rol në qarkullim, do ta shohim se si mund të Nuk e di akoma do pranoja, po plan e ka, pse nuk e di që do pranosha, po jo? Po nuk e di sepse unë tani jam duhet të iki përgjërimet e një filme shumë shpejt, në një bashkëpunim
maqedonse dhe holandezë që janë bashkëpunimet e studioëve të mëdha që po bëhen tani. Ku bëhen xhirimet e filmit? Mendoj që mund të jenë në Maqedoni. Në Maqedoni. Që nuk e di çështjen e kohës, edhe kur them nuk e di, do të thotë që realisht nuk e di, nuk po të baj asnjë sekret. Megjithatë, në mos janari apo shkurti, viti besoj ka projekte, ka. Ne këtu jemi. Po se dua të zbuloj, unë dua të shënoj në agjendë datën, kaq që jam në Finland, atëherë do ndjek Arjeta në Finland shfaqje. Jo, këtë se di Arjeta akoma. Imagjino të tjerë tani, ua, ti e di që sa ke thënë. Dhe sa ke thënë gjë pse e ke mbajtur. Jo, nuk di asgjë akoma, as data, sepse nuk di as rolin akoma. Ekë, jo, e kam në këtë kënd vështim, do të thënë që je predispozuar për t'u aktivizuar edhe me shfaqje teatrale, filma pa diskutim, përveç ajë që mbetet prioritet. Frymarrja, ajo është frymarrja, ajo është ti shkund pluhurin e sepse vërtet un kam skenën ajë, kam skenat, sepse janë studio që janë krijuar nga Arjeta tani dhe nuk më mungon skena, por aty jap. Kurse unë në teatr edhe marr. Merr. Do të thotë që prandaj them është frymarrje, marr diçka, e marr Duart Rokitje, do i ka i të takojnë publikut pastaj, por unë që kërshioj atë pjesën e provave, shioj atë pjesën marrëdhënia me regjizorin, marrëdhënia me stafin, se si japi me marri me njëri tjetrin, sepse këto janë gjëra shumë bukura, pavarësisht se janë të lodhshme. Pa diskutim. Ndërko, me filmin si ke marrëdhënje? Shumë të mira, e dashuroj. Nuk të duket pak më i ftohtë se gjithmonë xhami është më i ftohtë se sa kontakti drejt për drejt me publikun. Jo. Ama xhami mbetet. E di çfarë ndodh, xhami mbetet, mbetet edhe ajo perdja kur ti e shikon tek ajo kur shkon kinema dhe e shikon. Mua për shembull një nga filmat e shkurtër që kam xhiruar në teatr ti ke emocione, po i ke emocionet në premier edhe ndoshta sa herë që jepet shfaqja ti përballesh me emocionet sa erdhi publiku, çfarë do bëj? Okay, i kumbien. Ka që ke ti emocionin dhe pastaj je act gjithkohës, vetëm aktron, vetëm futesh në atë rolin tënd dhe nuk e merr vesh se çfarë po bëhet. Kurse në film ti e shikon veten aty, nuk të pëlqen asnjëherë. Jo, nuk të pëlqen, po thosh, si ka mundu këtë skenën këtu me këtë, këtu unë e dija ndryshe. Po si s'ma the? Në një nga filmat, po, sa po kisha mbaruar shkollën atko, edhe shkoj, është shikoja filmin, është një nga filmat më dramatik që unë kam luajtur, jepet tani në digital më duket. Edhe sho filmin, kisha shkuar me një kravat, kështu, me... Të shikoja filmin. Të shikoja filmin që kështë luajtur. Edhe shikoj filmin, shikoj... Dhe në fund, nuk po gjeja kravatën, ku e kisha. Nga nërë. Jo, si kleti i filmin, nuk... Edhe gjithë Duart Rokitje, më vënë Duart Rokitje dhe unë, edhe për partnerët që luanin me mua, isha të gjetë kravatët. Tash që po ndodhë të gjatë filmit dhe nuk e kisha kontroluar fare. Kështu që unë emocionet më të forta i kam pasur kur kam parë filmat. Kurse kur jemi duke xhiruar filmin, vërtet nuk e kemi audiencën, ose nuk e kemi publikun aty, pra i objektivi kamerës është gjithë shka. Dhe ti e ke publikun të shumë fishuar. Në qofë se në teatr ke 600 vetë, 1000 vetë, aty i ke miliardë, dhe se nuk e di kur të shohin, edhe si të shohin. Si të shohin. Shtu që pa tjetër janë dy botë të ndryshme, është i njëjti interpretim, por pa tjetër që kanë satisfakcion shumë të fuqishëm që të dyja. I love filmi. Të pëlqen filmi, i bukur është, është vërtet i bukur. Po, artistet e rinj që dalin, çfarë ndjesie të japin? Sepse shpeshe brezat kritikojnë, në kuptimin e mirë të fjales, brezat e tjerë dhe bëjnë krahasimin gjëse në kohën tonë, ku kishte shanse të bëhe kështu, ndërsa ky brezi e ka më... Ndodhë këtë dhe me artistët? Ndodhë, jo, ndodhë me gjithë profesionet. Unë në shikojë sepse kam pas shansin që t'jem pjesë e disa nga leksioneve që kam dhënë në shkencat politike dhe janë... Brezi nuk e kupton akoma se çfarë do bëhet në basi ta marri ato diplomën. Shiojnë ato kafet, shiojnë ato mësimet, leksionet, kur vjenë një zysh interesante, knaqën, kur vjenë një pedagog që ta nëzinë, fillojnë edhe mobilizohen, atë që do mësojmë sepse a i është i egrërë, dhe këto janë temat që ato diskutojnë. Ndërko, mund t'je ditë shka dhe më shumë se kaqë, pra ta fillosh investimin që student, qëfar duhet lexoj unë sot që nesër të më vlej? Qëfar duhet të shohë unë sot
që nesër të më vlej, pra mos ta argjoj kohën duke parë kartona, ndërkohë që mund të shikoj filma artistik 3 ditë edhe ja ku mora një informacion. Po, në përgjithësi. Në përgjithësi. Ka një lloj mungese dëshire për punë. Këtë vëre unë, jo të gjithë, dikush që është punëtor thotë, ua, se ka mundësi, unë shkoj këtu, shkoj atje. Dëshira për punë nuk është që ti thjesht jesh prezent, dëshira për punë është që ti t'i japësh nga vetja. Çfarë mund t'i japësh? Dhe kjo është pyetja që unë akoma i bëj vetes. Unë kam diçka tjetër për të dhënë, çfarë mund t'i jap në art, për shembull. Në art, gjithon është e vështirë, është shumë e vështirë, por ne shohim që ka njerëz që edhe mbijetojnë. Nuk po them që po bëjmë namin e dhe... Por ama e dalin mirë. Çfarë do të thotë mbijetosh? Do të thotë që energjitë tua, që i ke kultivuar deri tani, për t'ja dhënë audiencës, ti gjen një moment të vitit dhe i jep. Nuk do të thotë që ti patjetër do rish aty ke shtëpia dhe do mendosh gjithkohon se është e vështirë, se ja, për Arjetën nuk është fare e thjeshtë. Arjeta është bërë si për Mars e ka fillu me minus zero. Me minus... Po the minus zero sepse ka... Ka disa zero mbrapa. Ka shumë zero mbrapa dhe kalëm në shifrat të tjera. Kalëm dhe rritë 12, 13. Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Dhe që ta rije dhe këtu do të thotë që ka disa net pa gjumë, ka disa sakrifica që në qofë se dikush thret për kafe, apo se nuk ka me kë kalon kohën, do t'a kaloj me ty, do t'i thuash jo, sepse do investosh, kështu që nuk është e thjesht që ti të dalësh aty ku do. Duhet të mohosh disa gjëra nga vetja për të arritur aty ku do. Atjetër, janë ca shkuma parti për shumbull, që unë bëja studiot e reja, kur bëja ajektin e ri, unë shkoja, duke në gjithë shkallës, shkoja shkuma parti, po ke qënë, gjithë se si ke qënë në shkuma parti, në përmi telefonit. Jo, unë isha duke ngritur ato perdet, duke vën elet, diku, dhe kështu që nuk është e thjeshtë, dojë një sakrifis nuk bëhen gjërat vetë. E vërtet. Ka një hapsir boshe që duhet mbushur. Kjo është e gjithë atë artë. Në të kundër të nuk ja del. Unë të falenderoj shumë që ishe në studio, me besoj se edhe ty të ka shuar biseda si kundër dhe mua. Në fakt, më duk rehat, nuk e jemi shumë rehat këtu. Shumë falemderit, jemi mirë, falemderit shumë edhe të uroj suksese me zi po presë debutimin e Sindit. Falemderit shumë. Po kur them Sindi e kam nën kuptuar pa diskutim dhe Arjetën. Ne të dyja. Ju të dyja. Unë e kam gjithmonë këtu atë. Në kratë të djathë. Falemderit shumë e dashur që ishe në studio. Falemderit juve dhe suksese. Falemderit.